Është ka zemra. Pse? Po këtë pse është ka kohë dhe në qitë. Pse sa fillu? Është kohë të jetë gati ai që mos të afrohet, të jetë tu afër, se mund të të zëja jo që është gati. Marrë cigaren edhe thrash. Miki, amore, unë të zëni të zëni. Zë pak zenin, qafsh. Zëni pak zenin. Zë zeni, po me përkëdhelje, jo kështu, se e doj çikë kërë. Jo dyre. Edhe Ola pati pastaj atë shkëputjen nga Laerti. Nuk e nxjerr dot Olën si situatë kjo, ose dali vetë si situatë, sepse është konsolidu. Vetëm unë dua, këtë dua të di, që çfarë ka ndikuar, sepse dhe Rozana ka ndikuar te Ola. Ka ndikuar te Ola. Tashi ose e ka çu, e kanë, ose e ka çuar drejt Laertit. E ka ndikuar. Flas nesër unë me Rozën për Olën. E ka ndikuar, e ka ndikuar Olën tek Laerti, sepse Laerti ka qenë, sepse Laerti dobësohet, unë mendoj që Laerti dobësohet kur del një herë me Valbonën, një herë me Olën. Dhe Rozana kërkon dhe ta dobësojë Laertin në këtë lloj mënyre. Po, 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 ajo, ajo rekrutoi Olën, po rekrutoi Olën 2 javë ajo. Tashi, po, tashi po aludoj, e kupton? E afron afër Laerti, sepse siç ndau dhe krevatet Laerti që e vuri Olën me Rozanën, nuk e vunë pa qëllim ato. Rozanës. Po pra e di. Dhe në qoftë se po bën mbrapa tani, po bën mbrapa sepse po i flet Rozana. Po mbrapa për çfarë? Për Jozin? Në lidhje me Jozin. Qoftë se do bëj mbrapa, ta kesh sigurt që është mbrapa Rozana që po e bën këtë gjë. Nuk do që që nuk do që ajo të ketë lidhje me ajo të ketë lidhje me Jozin. Me Jozin, pse? Se nuk i intereson. Nuk e do për se e do për vete. E do për vete. Si puna lidhjes, më identik. Është e njëjta skemë. Te kjo te kjo lloj gjëje. Te kjo te kjo.